kryeminister Rama. Atëherë tash kishim kaluar me njëherë tek marveshjet dhe memorandumet që i kemi përgatitur për mbledhjen e sotme. E para është marveshje bashkëpunimin ndërmjet dy ministrive tona të arsimit, për çfarë sërish po ua kaloj fjalën juve. Që t'ua kaloni tutje ministra e përkatës. Tani, ne na lejohet që të bëjmë edhe vërejtje këtu se mbledhje e pune është, që kur vetë vendosja ka marrë qeverin, këto gërmat këtu janë zvogluar, besoj për kursim letra, por, sepse është tani më fakt i njohur që vetë vendosja është një forcë qeverisë shumë e kujdesshme për shpenzimet buxhetore, dhe tani mendimin e durimit tuaj unë po kërkoj pikën ku marveshja e bashkëpunimit ndërmjet Ministrisë së Arsimit dhe Sportit të Republikës së Shqipërisë dhe Ministrisë së Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit të Republikës së Kosovës për pranimin e studentëve në institucionet e arsimit lartë të Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Kosovës është një marveshje që merr rrugën sot fal zëvendës Ministrit të Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit të Republikës së Kosovës, zotit Dukagjin, dhe Ministrit të Arsimit, Sportit të Republikës së Shqipërisë, zonjës Evis. Shefja e protokollit Albinit është një grua, por këtu ka vendosë një burë për para një grua, e kështu që ne respektojmë protokollin. Duka Gjini ka fjallën, pastaj e visë kushin. Faleminderit shumë, nderuar Kryeministër Rama, nderuar Kryeministër Kurti, nderuar zëvendës Kryeministra, ministra, zëvendës ministra të Qeverisë së Republikës Kosovës dhe Qeverisë së Republikës Shqipërisë, nderuar Ministre Kushi, zonja dhe zotri, kam kënaqësinë që sot në emër të Ministrisë së Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit të Republikës së Kosovës të nënshkruaj marrëveshjen me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit të Republikës së Shqipërisë, me të cilën hiqen të gjitha kufizimet për pranimin e studentëve në institucionet publike të arsimit lartë të dy vendeve tona. Me këtë marrëveshje, maturantët nga Kosova dhe nga Shqipëria do të kenë çasje të barabartë në 19 universitete publike nga Gjirokastra deri në Mitrovicë, duke shtuar kështu mundësinë për përzgjedhjen e institucionit të arsimit lartë dhe programit të studimeve. Gëzon fakti se marrëveshja po nënshkruhet në prag të afateve për regjistrim në institucionet e arsimit të lartë të dy vendeve, prandaj edhe mund të zbatohet që nga ky vit. Krahas kësaj, Ministria e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit do të vazhdojnë të kërkoj nga institucionet publike në Kosovë që të ofrojnë kuota të veçanta për studentët nga Republika e Shqipërisë në formë të masës afirmative për të inkurajuar mobilitetin e trive brenda hapsirës shqiptare. Në frymën e procesit Bolonjës në të ardhmen duhet të punojmë të gjithë bashkë në gjetjen e modaliteteve për shkëmbimin e studentëve që dëshirojnë të kalojnë periudha më të shkurtra studimi në brenda universiteteve të hapsirës shqiptare, që besoj do të jetë një vlerë shtuar për formimin e tyre akademik dhe profesional. Faleminderit. Zonja Kushi. I nderuar Kryeministër i Republikës së Kosovës, zoti Kurti, i nderuar Kryeministër Rama, të nderuar zonja dhe zotrinj ministra, kam kënaqësinë dhe unë të them dy fjalë në lidhje me këtë marrëveshje, e cila është një nga lajmet më të mira, do thoja, të kësaj mbledhjeje, sepse pas angazhimeve të ndërmarra në mbledhjet e kaluara në fushën e arsimit, duke filluar që nga Betarja, Enciklopedia Shqiptare, po dhe angazhimet e mëparshme siç është unifikimi i kurrikulës, ne sot i japim mundësi të barabarta dhe kushte të barabarta të gjithë të rinjve shqiptar nga Kosova dhe nga Shqipëria për të konkuruar njësoj në të gjitha universitetet në vendet tona. Ne sigurisht do të lehtësojmë procedurat e njohjes së diplomave të shkollës së mesme, do të kryet vetëm brenda 3 ditësh dhe më pas do të unifikojmë të gjitha procedurat që lidhen me aplikimin apo regjistrimin e studentëve në universitete. Që vitin e ardhshëm pra, çdo i ri
jo vetëm maturant, po dhe një njerëz që ka një diplom të arsimit mesëm në duar, mund të konkuroj lirisht qoftë në Kosovë, apo qoftë në Shqipëri, në kushte krejtësisht të barabarta. Kjo vjen pas unifikimit të kurrikulës, pra të rinjt tanë në arsimin para universitar, janë formuar me të njëjtin program, dhe prandaj kjo marrëveshje është plotësisht e zbatueshme dhe vjen pikrisht në momentin e duhur kur që prej vitit 2014 ne aplikojmë të njëjtën kurrikul në arsimin parauniversitar. Gjithashtu dua të theksoj që kjo marrëveshje nuk i ndryshon angazhimet tona të mëparshme, aktet nënligjore për kuotat e veçanta që çdo universitet ka të drejtë të përcaktojë për të rinjt dhe të rejat nga vendet respektive. Unë përfitoj nga rasti që t'i uroj të gjithë maturantëve, sepse janë tashmë në fund të mbylljes së vitit shkollor, t'i uroj shumë suksese dhe lajmi shumë i mirë është që ne do ta zbatojmë më një herë këtë marrëveshje që vitin e ardhshëm akademik. Faleminderit. Faleminderit shumë.